të gjitha qëndrimet e Partisë Demokratike mbi zhvillimet e fundit në vend, duke përfshirë mundësinë që ky subjekt të bëhet pjesë e qeverisë Hoti, mund t'i mësoni duke ndjekur Sonte Rubikonin. Të ftuar antari kryesisë së PDK-s Enver Hoxhaj, përballë gazetarit Arman Shkullaku dhe opinionistit Rahman Paçarizi. Sa janë gjasat që Partia Demokratike të bëhet pjesë e kësaj qeverie? Përse po refuzojnë të takohen me Hotin për të diskutuar për dialogun me Serbinë? Si e shohin emrimin e Skender Hysenit në postin e koordinatorit nacional për dialogun? Apo diskutohet brenda subjektit për kryetar të ri të partisë? Për këto dhe më shumë, ndiqeni Sonte Rubikon me Adriatic Kelmendin, duke filluar nga ora 20:45 minuta. Rubikon me Adriatic Kelmendin përkrahet nga Birra Peja, Interex, Mobilje Karagaç dhe Cima Construction.